rënës të gjimnazit Muarem Çollaku. Të nderuar mësues dhe prindër të pranishën ditën e sotme për përmbylljen me sukses dhe produktivitet të një rrugëtimi po aq të vështirë dhe të bukur. Sot është një ditë e shumë pritur për gjithë secilin prej nesh. Dita e diplomimit. Në këtë ditë, kur orëzohet me sukses përpjekja juaj 3 vjeçare. Jeni ulur sot për ball, jo thjesht si nxënës të këtij gjimnazi, jo vetëm si muarrem sa të zjartë, por si pjesë të ardhmes së qytetit tonë dhe të gjithë Shqipërisë. Së bashku kemi kaluar 3 vite plot të bukura, me energjitë më të mira, të cilat i keni shfrytzuar ashtu sikur ju dini. Më mirë të bëni. Padyshim se pa ju nuk do të ishim sot këtu, duke premtuar këtë ditë kaq të veçantë, që o të mbetet gjatë në memorien tuaj. Jeni ulur para 3 vitesh në bankat e gjimnazis si disa nxënës të ndrojtur të pasigur plotësisht në të ardhmen tuaj. Dhe pikërisht sot po mbyllni vitet tuaja vendimtare më të sigurt se kurrë më parë dhe krenar për arritjet tuaja, të cilat i keni treguar në çdo drejtim. Jemi krenar që në gjithë karvanin e ardhur të maturave, të jemi sot në maturën e 66 të gjimnazit Muarem Çollaku. Prandaj, kemi nderin të ftojmë drejtorin e gjimnazit, zotin Bardhyl Hyke, për fjalën e tij për shëndetse. Përshëndetje, të nderuar nxënës, prindër dhe mësues. Ju falenderoj për pjesëmarrjen në këtë aktivitet të papërsëritshëm për nxënësit, që është ceremonia e diplomimit. Kaluam së bashku dy vite në kushtet dhe në pandemie dhe një vit normal mësimor. Dhe falë për kushtimin tuaj, nxënës, mësues dhe prindër, arritëm të mbyllim me sukses të maturën. Gjithmonë më të rëndët e sotën, kanë që në krye të gjitha aktivitetet të zhvillon në shkollën tonë, si në teatër, në konkurse, aktivitetet sportive dhe aktivitetet të tjera në gjithë komunitet. Këtu kujtojmë dramatizimin e një romani me temën e diskriminimit që më e brenda, ditën olimpike të revizion në shkollën tonë, gjatë në shkollësit e në komunikale dhe të tjera si këtojnë. Në atmosferën me numeracion të ma të emrës të nëzbëndër aktive, mund të dreqenja këtu, Mateo Iskolari, Stajni Kuqo, Joana Iskolari, dhe plot dhe të tjere ose të gjithë, që të një dhe frukën dhe gjallinës e shkolle, edhe kushtet e pandemisës, edhe kushtet e normalitetit. Edhe një për mos e gjatë, se të mërë të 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 Unë ju përmendëroj për të esimarën në takë një pjesë vapasërisë për nëzënsit, që është të ceremonia të diplomimit. Duke ju ruajmë edhe njërë, shpresoj që kjo maturë dhe matura që dimë, të ruajnë atë dhe nditë në elitare, që ka shkolla tonë prej disa vitesh në shkallë republike. Edhe njërë, suksese që gjithë, ju përmendëroj. Me këtë rast, shpërndajnë disa fletavrimi, ajo që është më spesifike, kemi një nxënës i cili deri në rezultate shkëqyra, do të toto i ka të gjitha provinë në djeta. Për edhe 3 vitet, edhe 3-4 provinë. Stajmir Kuqo. Përshëndetje gjithëve, unë sot duhet falenderoj të gjithë ata që janë pranishëm për mua, familjen time, gjyshet, sepse janë dy, dhe sigurisht edhe mësuesit, sepse ata kanë qenë pjesë vërtet e rëndësishme e formimit tim. Unë kam erdhur në këtë shkollë si një i panjohur, me asnjë mësues, konkretisht dhe me asnjë nxënës. Prania, do më thënë dhe aferia që më kanë dhënë të gjithë nxënësit dhe mësuesit, më kanë bërë këtë që jam sot. Falenderoj shkollën për flet lavdërimin dhe gjithë ju që jeni këtu. Falenderoj vetëm tëndër. Përse shkolla? Ke një dhuratë aty. Vazhdoj me nxënësin tjetër që jeri i jepet flet lavdërimi. Tashmë nuk e kemi rezultate shkëqyra, por kemi rezultate shumë të mira. Pra çdo toto, 3 vitet e para i ka 10-a, ka marrë 10-a tje, po ka marrë në i 9-të diku. 9-të!
Matilda Velo, rezultate shkëlqyera gjatë 3 viteve gjimnazi dhe rezultate shumë të mira në provimet e maturës shtetërore. Ju falenderoj të gjithëve, fillimisht mësuesit, pastaj familjarët që më ndjekin aty, dhe të partë më të promocionë. Vazhdojmë punën të jetë motivacion me nxënësën Samantha Apostlari. Bravo, Samantha. Do falenderoj familjen time për mbështetjen, falenderoj gjithë mësuesit që më kanë dhënë gjatë tre viteve dhe veçanërisht mësuesit e maturës. Ju shëndet këndemëshit mësues të Zhuli. Edhe ju falenderoj të gjithë motivatorët e shumë atëson që të përbëjmë me këta, në vetëm një mishë për gjithë tjetë. Në të përbëjmë të përbëjmë të përbëjmë e qërime e kësaj ceremonie e kajtë domatansë. Në falenderoj. Misioni një maturanti është të jetë i qartë. A i këdhënë të në memorialin ti në përmet sfidave, aktivitete, si edhe rezultate në mësime dhe jo vetëm, të cilat bëhen për të medalje paqëmuare suksesit. Dhe këto arritje të kësaj pune janë gritur dhe rënjosur thellë si pemët e reja në përgjithë një sistemi mjaftë të mirë, nxënës, mësues, drejtues, duke lidhur fort me zinxhirin dhe duke e bërë angazhimin sa më produktiv. Kemi deri që në mesin tonë të maturës 66 e pi gjimnazit, kemi maturante të cilat shohin me sukses deri në fund, duke vajtur përsipër peshën e madhe të punës, si presidentja e radhës që këtij gjimnazi pavarësisht të kushtimit të mësime. Përshëndetje të gjithëve, të nderuar mësues, të dashur shok e shoqe dhe bashkëfitar në këtë tre vjeçar të bukur. Patanderin që këtë vit të isha në kryet e qeverisë së nxënëse dhe uroj dhe shpresoj të kem dhënë maksimumin tim, duke lënë te ju kënaqësi, dhe duke transmetuar angazhimin, përkushtimin dhe rezultatet e mia. Jam krenare në rast të parë që pata nderi me mundësin të jem maturante këti gjimnazi, dhe nxënëse prej tre vite shumë të bukura, në të cila ndërtura dilën, argëtimin, mirëkuptimin dhe komoditetin. Do doja të falenderoj të gjithë mësuesit e mi gjatë që e tre vite, nxënësit që më besuan dhe ju besova sinqeritetin dhe bashkëpunimin tim. Mësoj se rezaltën që shëndoj karneje me të gjithë momentin e sajë. Drejtorin, Pardin Pyke, në drejtorit, mësoj se zhurit e profesor Mirashin, të cilë ndoshta dhe këndash pesh për zonë të qyre të krejnë dhe të shkollës, dhe në një e një angjone dhe në pozitë, por së bashkush kemi e që njaf një gjatë të vitit. Do doja të falenderoj apritit e mi për përkushtimin të aneje në mësime dhe për co hapti e mësime. Dhe më pas, gjithë nxënësit të shoqërinë që kemi patur dhe do të kemi në vijim. E le të tyrën time, kredojt, me delitet dhe vendosurit, se edhe në vijit e në vijim, muaret sa do të jenë po ka që energi, sa që kam qënë gjithmonë. Unë kam qënë me sjush, jam me sjush dhe do të mbeten gjithmonë me ju. Ju përshëndes dhe në rësë sukseset më të përzemërta. Mbeten i miqë për gjithë kjerë. Faleminderit. Bravo, Johanna!
Të gjithë edhe i merë për kushtimin që të duhet që një maturant të dalë kërë lartë nga dyert e një gjimnazi, pa dëshim fillëshim të në madhe tre vjeçare personale. Por nuk mund të harrojmë pa dëshim mësuesit të cilët janë misionarët më të vyrë të këtyre tre viteve, të cilën ndezën pa dëshim dritën e suksesit të gjithë secilit prej nesh. Fjala i takon tashmë njerëz prej mësuesëve që sulojnë misionin e saj dhe angazhimin në qeverinë e Zënësve. Mësuesë Rezart Akilo, koordinatore e qeverisë e Zënësve. Përshëndetje të gjithëve, shumë kënaqësi që jam gjithmonë me ju. Sot është dita e falënderimit dhe ndjesës për mua. Ndjes për secilin që më deshi dhe nuk gjendëva. Ndjes për secilin që më kërkoi një justifikim dhe nuk ja dhash. Ndjes për cilin do që nuk e kuptoi dot, nuk e kuptova dot që ja do të deshe, por shumë zanas. Më besoni. Përdora mendjen se sa zemër. Falënderim që ishit pjesë e kësaj shkolle. Falënderim që dyshuat shumë pak tek ne, sepse dhe dyshimi është pjesë e progresit tonë. Faleminderit që besuat 3 vjet në aftësitë dhe vlerat tona dhe emrit të kësaj shkolle. Faleminderit që më deshët, më besuat dhe pranuat këshillat e mia. Më besoni, në këtë rast më ka folur zemra dhe jo mendja. Suksese pa fund. Ndërtuar aktiviteteve në mësime, është një mapika kryesore e ecuris në shkollë. Ftoj mësuese mbërgjithëse të aktiviteteve, zonjën Marcela Ekonomi, që përkashtuar gjithë aktiviteteve kulturore dhe artistike që organizuan në shkollën tonë. Përshëndetje, në fakt sot është dita e maturantëve dhe unë do të thosha me gjithë zemër i uroj të gjithë maturantëve të plotësojnë të gjitha dëshirat. Dhe sigurisht pjesë aktiviteteve kanë qenë që në vit të parë dhe deri në vit të fundit. Shpresoj që kjo të vazhdojë si traditë. Ajo çfarë unë ndërtoj në gjithnjë është urimi më i mirë për të gjithë ju. Atëherë do të pasojmë me drejtat e tjerë. Presoj në vetë reja, por nuk do të harojë kur bashkëpunimin me ju. Këtoj mësuesë Rezart Akilo për ndarjen e certifikatave. Atëherë, edhe një herë, ju anëve shkollarit, për arritjet e rezultatet e larta të treguara në detyrën e kryetare së qeverisë në Zënësve, pranë gjimnazit Muarim Çollaku, gjatë vitit akademik 2021-2022. Duke shfrytëzuar aspekte sociale dhe njohuri të marra, komunikuese dhe bashkëpunuese në fusha të ndryshme shoqërore, në të mirë të Zënësve të shkollës, gjimnazit dhe komunitetit. Me të njëjtin motivacion edhe Mateo i shkollarit. Tashmë, para se të nisim darjen e certifikatave të diplomimit, të cilat këtë vit do t'i gjeni në të dyja gjuhët, shqip dhe anglisht, është momenti stafetës së maturantit. Në emër të gjithë nxënësve të shkollës dhe drejtorisë, nxënësi i cili merr këtë vit stafetën e maturantit është Idva Pere. Këtojmë i dëmën dhe maturantë në atin të avello për të dëmë stafetë. Mirë, para se da marë i dëmën stafetën, unë kam për gjithë në dy fjallë, sepse pjesa e parë unë kam i pa përgatitur. Përshëndetje edhe njerë të gjithëve, të pranishmëve që ndodhen këtu, bashkë me ne, për të shënuar kujtimin më të bukur që mund të marrë me vete një sapo i diplomuar. Me lejoni të prezantohem, por fillimisht po e shkajsoj vete në mënyrë modeste për dritet e zërit dhe për emocionet e tepër të shkam, por nga njëra anë ka falem që më kupton, dhe nga ana tjetër, ata të cilëve ju sugjeroj të jetojnë çdo qas të gjimnazit, sepse kur arrin në stadin tim dhe të shokëve të mi, nuk të bëhet të largohesh. Unë jam Matilda Melo, nxënësja që sapo mbylli studime në këtë gjimnaz dhe për te ankthit e pritjes së kapitullit të ri që më pret,
po përjetoj përplasjen e mira emocioneve dhe kujtimeve që më vinë ndërmend në çdo përpëlitje sysh. Do mungoj klasa, shkallët e gjata të korridorëve që herin gjitha me përtes, herë me nxitim, sidomos kur kishim test fizike. Nuk e di askush prej nesh se çfarë na pret. Por nuk kam mbetur më kot gojdhëna se shoqëria e gjimnazit është ajo që ka shijen më të gjatë. Do të keni gjithnjë vendin e veçantë tek unë, njësoj siç e di edhe për veten time tek ju. Ndërkohë që shoh veten time të flas në këtë podium, krenohem dhe jam pafundësisht falendëruese atyre. Familjes sime, ata që ishin dëshmitarët e punës sime, lodhjes, ankesave të mia dhe ditëve të mia pa frymëzim. Më kam ngritur çdo ditë më të fortë, prandaj dua t'ju them se hedhja e kapelës, diplomimit nuk i dedikohet askujt tjetër më shumë se ju. Prandaj faleminderit. Për ta përmbyllur rrugtimin tim dhe të miqve të mi si maturant në fuqi, doja ta çoja deri në fund misionin tim, dorëzimin e stafetës tek maturantët e ardhshëm. Mos haroni të mblidhni kujtime pa fund dhe paçi gjithnjë urimet tona mbi supe. Faleminderit. Jeta nuk është për ta gjetur veten, por për ta formuar atë. Ju uroj të shijoni në maksimum formimin e vetvetes, duke guxuar dhe duke shtyrë atë për te limiteve. Ju uroj realizim të ëndrave kudo që të shkoni. Shpreh mirënjohjen dhe respektin për stafetën që do mjedhni. Kjo stafetë për mua do të thotë shumë. Ju premtoj se duke ju referuar shumë në tuaj, Faleminderit. Ju uroj gjithë të mira, suksese në mësimet për mëtej dhe harmonim familjet tuaja. A që fillojmë një nga një të marrë të qitata. Dea Pesnatare. Adroni Zahim. Emja Binishi. Rafs Luzelare. Isvana Nača. Claudia Kazija. Enja.
suksesin. Aldi Mimini. Mafia de Araco. Mateo Mimini. Mateo Iscolari. Megi Cinari. Matilda Vela. Michel Spaha. Orghito Giata. Revin Buzo. Saimir Bucea. Samantha Slari. Sergio Nesotari. Solia Dinaco. Valsi Koti. Joja Bushi. Andi Čosa. Joana Iscolari. Bravo. Luis Sotiri. Igri Balio. Amarin Damara. Gracie Gervistai. Matilda Salari. Ju uroj dhe ju të gjithë maturantëve dhe suksese. Mësuesin kujdestar të klasës 12B. Përshëndetje Lorenza. Duke ndenjur dhe duke kujtuar natura të vëndit, përpi që të kujtoja qita maturën në rëndë rëndime kështë të krijuar, i pakti në klas, e sot në doja të thoja që matura 2022 në memorje time do vgjete të maturë e pa arruar, për një pak, dua të përgëzoj në zesin dhe në qatim maturantët për balansat që arregullua dhe që prishën në parteritetin e shkollës. Keni qenë prezi që sotët
Unë do të tha me plot gojë revolucion në gjimnazin tonë dhe përse unë duha të përgjoj. Në sot parodi e rëtimi të uaj, dhe unë uaj të përstipi nga një të diki dhe të realizoj janë të në tijë. Ta unë përgohë të vazhdoj me qertifikimin e diplomës. Amandra Klasa. Armand Muçolari. Armandi. Armin Amadjani. Gjon Dulevari. Gjoni, më shpejtë. Ergys Dulevari. Ergysi. Emel Aguri. Emelin Nga. Guri. Eksi, përveni. Evio, Buso. Fabio, Michelari. Thank you, Armand.
Rita Bardhi. Monica Rakip. Mimoza Agoli. Laura Amzalari. Clara Loga. Laura Torbadi. Cristiano Paoli. Lisa Schütti. Larisa Torbadi. Julia Castro. Ioana Muzai. Ioana Blocu. Ilina Delvisi. Floriano Zalari. Iva Mulai. Bravo! Gisela Manelari. Hirdio Dalari. Esia Dungo. Maeve Ciampa e Stella Gattinani. Ekna Zeipar. Irsa Capri. Rita Lena. Elio Malevari. Adelaida Zugolari. Alessia Zanavari. Angelo Zuto. Then Angela Pugolari. Inflete Babu. Haide, mă sus, să-i foto. Haide, Alexander Mani.
fik pasaj, bërtit. Armand Floha. Tanderin, që të kisha, që të mund të bëja mësim prej tyre, gjithashtu me po të njëjtin respekt dhe mirënjohje për të gjithë prindërit, që po me të njëjtin shqetësim dhe po me të njëjtin lumturi, i kam pritur rezultatet e provimeve si ne. Faleminderit të gjithëve. Ecco la nostra arte. Quanto pane
falenderoj mësuesve Lorin, e cila edhe pse për pak kohë më mbështetja e urdhë e madhe. Falenderoj mësuesve Sofitën, e cila gjithashtu ishte në studio. Gjithashtu falenderoj shumë edhe mësuesve Marcela Ikonon, e cila na ka dhënë. Mission day. Për të thënë gjithçka për vlerësimin e një
familje në dashuri dhe gjithë shka që mësuesit e gjimnazit më reqëllatu ka të mbërme. Jam shumë e rjoste të gjithë mësuesve që në fukë fundit kanë vendosur një gurë dhe të gjithë ndërtimin në kushtim në sëndra dhe të mija dhe të qdo mësënsi të këti gjimnazit. Në veçantë shumë mësuesit e ekstën, e cila ishte buroja dhe vante vitit të tejtë në gjimnazit, nga vitet më rëndësishme të gjimnazit tonë, por në kohësisht edhe mësuesit e buke, e cila që në fillim të hapave të mi brenda kësaj porte të këtij gjimnazi, më ka mbështetur dhe një kohësisht gjithmonë më ka dhënë dashuri që një lot do ta jep këtë për mua. Shumë faleminderit dhe të gjithë mësuesve të tjerë. Shumë faleminderit. Përveç mësuesve që përmendi Tanja, bashkë përshëndet shoqëzve të lindë. Në gjithë të vazhdojmë të 12-ën po. Vazhdojmë të 12-ën po, që e nisi vitin shkollor me 35 nënës dhe përfundoi me 15. Aleksandra Zeka. Thank you.
Gracila Sheu. Clara Basho. Edis Praoli. Pe marrë në këte. Vizë. Kinti Kusho. Leo Gjomalari. Mariza Bajraktari. Meki Shuri. Meki! Kama Meki! Melisa Kushe. Emane Bajra. Orgita Zafe. Orina Amon. Pamela Zahar. Bravo! Paola Zubera. Bravo! Leon Gutsen. Leon Amoslav. Samantha Mimini. Suava Mzala. Këto tre vite ka qenë për të parushëm për të gjithë, por viti i tretë ishte një vit ndryshe, për të gjithë ishte një vit që të ngrihet gjatë në memorien tona. Si fillim u dua të falenderoj Ministrisë së Bukurisë që përpiqet më të madhe për ne, ka qenë një vit të shëndetshëm në vitin e parë. Dhe si përmëndit, do të falenderoj profesor Taurantin i cili na ka përgatitur. Do donim të bënim në emër të maturantëve të këtij viti dhe të maturantëve ndër vite një falënderim për një mësuese të cilën realisht sot e kemi prezente këtu mes nesh, që është mësuesja Sofida, që ka ardhur nga Korça për ditën e sotme dhe që e falenderojmë shumë. Jeni gati?